Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka raportuar para kabinetit qeveritar për takimin e së dielës së kaluar që zhvilloi në Bruksel me homologun e tij serb Aleksandar Vučić, para kryeministrit dhe ministrave. Kreu i shtetit u shpreh se raundi i dialogut për normalizimin e marrëdhënieve mes Prishtinës dhe Beogradit përfundoi pa ndonjë marrëveshje mes dy shteteve. Dialogu ka hyrë në fazën finale dhe palët bisedojnë për një akord përfundimtar. Thaçi bëri të ditur se gjatë takimit me përfaqësuesin e lartë për politikë të jashtme, Federica Mogherini, ka qertësuar qëndrimet e Kosovës. Në këtë takim, ne edhe njëherë i japim të qartë se Kosova është e përcaktuar dhe thellësisht e interesuar për të arritur marrëveshje përfundimtare, obliguese dhe ligjore me Serbinë. Ripërsëris, për të arritur marrëveshje përfundimtare, obliguese dhe ligjore me Serbinë, me garancitë ndërkombëtare. Duke folur për transparencën e tij në dialog, Thaçi nënvizoi se ky informim para qeverisë është një nga përkushtimet e tij që dialogu të jetë sa më gjithë përfshirës. Më pas kërkoi dhe angazhimin e kuvendit në këtë proces. Kuvendi i Kosovës duhet të jetë i përfshirë në këtë proces në mënyrë të drejtë për drejtë, sepse në rast se do të ketë marrëveshje në fund të këtij procesi, atëherë është e qartë për të gjithë se kuvendi do të ratifikojë këtë marrëveshje me 2/3 e votave. Prandaj, shpresoj, i nderuari kryeministër, se koalicioni qeveritar në bashkëpunim me partitë politike parlamentare, ato të pozitës dhe opozitës, do të arrinë që të përcaktojë modalitetet e kësaj përfshirje sa më shpejt që është e mundur. Ndërkohë, raportimi i Thaçit është bojkotuar nga ministrat e partisë Nisma Socialdemokrate, si shenjë e kundërshtimit të rolit të presidentit në dialogun me Serbinë. Ndër të tjera, kreu i shtetit tha se nëse Kosova do të refuzojë dialogun, Bashkimi Evropian do ta fajsojë Prishtinën për dështimin e normalizimit të marrëdhënieve.